Ndërkohë, në një linjë direkte, pra një linjë telefonike, kemi edhe kryetarin e Partisë për të Drejtat e Njeriut Vendiule, i cili do të na japë edhe një pasqyrë sa i përket këtyre zgjedhjeve në Greqi. Ndërkohë që kemi edhe lidhjet e Drejtë për Drejta që vijnë nga Himara, ku duket se qytetarët po festojnë për emrin e Belerit që është në listën e tretë si më i votuar i sa i përket listës greke për të zgjedhur deputet në karriget e Parlamentit Evropian. Nuk e di nëse e kam zotin Ndule në linjë telefonike. Përshëndetje. Faleminderit që jeni me ne. Kënaqësi. Si shikoni këto zgjedhje në një kohë që qytetarët grekë kanë shprehur vullnetin e tyre me votë dhe duket se emri Fredi Belerit shqiptar, pra është në listën si i treti më i votuari? Është krenari për Himarën, për himariotët, të cilët kanë një histori të lavdishme, që të kenë përfaqësuesin e tyre në Bashkimin Evropian midis 720 përfaqësuesve të 470 milion evropianëve. Ju i kuptoni për masat, i kalojnë ato të aktualitetit dhe i përkasin historisë. Zoti Dule, ishte brenda pritshmërive emri Belerit për të zgjedhur i treti si emri më i votuar në listën greke për këtë parlament? Të gjitha sondazhet tregonin se ishte midis më të preferuarjeve nga 42 kandidatët e Demokracisë së Re dhe një nga më të votuarit midis kandidatëve të gjitha partive. Kjo përbën një nderim të veçantë, sepse nuk do të jetë thjesht dhe vetëm një eurodeputet, po do të jetë me një mbështetje mjaft të gjerë. Dhe kjo bën edhe përgjegjësinë e përfaqësimit edhe më të madhe. Ndërkohë duket zoti Dule se edhe Himara tashmë po feston para zyrave të Omonias, janë mbledhur qytetarë dhe duken të gëzuar nga pamja që vinë të Drejtë për Drejta në ekranin e Euronews Albania nga operatorët që ndodhen në terren. Si e komentoni dhe ju? Jam pikërisht së disa metro për arsye të bisedës telefonike nga qendra e festimeve. Shikoni, kur bëhet fjalë për Himarën duhet të kemi parasysh është një komunitet i cili ka një tradit, ka vlera, ka kontribute, po ju them në mënyrë epigramatike, edhe në kohën e perandorisë osmane ka pasur më vetësinë e vetë. Të mos harojmë se në vitin 1925 ishte krahina e vetme që i rezistoi vendosjes regjimit komunist, duke paguar atë me persekutime, me ekzekutime dhe kështu me radhë. Dhe gjatë gjithë tyre 33 viteve pas rënjes së komunizmit dhe regjimit totalitar, po jep betejë për të drejtat elementare që i refuzohen në mënyrë të pa kuptim, si që është e drejta që të zgjedhin, e drejta që të gëzojnë pronën e tyre, të kenë identitetin e tyre dhe kështu me radhë. Kjo është një ditë shumë e shënuar. Ndërkohë zoti Dule edhe një detaj të fundit dhe pastaj do të kaloj linjën te kolegu Franco Egro për ca pyetje dhe pak informacione nga ju. A do të jetë zëri juaj zoti Beleri në Parlamentin Evropian? Zoti Beleri në radh të parë është një antar tashmë i grupit parlamentar të Partive Popullore, i grupit më të madh parlamentar në Parlamentin Evropian dhe përjedhoi ky grup parlamentar ka një agjend. Brënda kësaj agjende, natyrisht, ekziston edhe hapsira që zoti Beleri, si një edhe qytetari Republikës së Shqipëris, edhe i Republikës Selene, një përfaqësues si komunitetit Himariot, krahas agjendës së përgjithshme, të shprehi edhe shqetësimet për vendlindjen e tij, për vendin që i besoi drejtimin e bashkisë, po që ja privoi zoti Rama me mënyrën më antidemokratike, më totalitare, më autokratike. Nuk është në kushtet të barabarta me deputetet e tjerë, po Franco ndërko? Zoti Dule, kënaqësi që jemi bashkë në këtë bashkëbisedim. Një pyetje të drejtë për drejtë lutem. A ishte veprimi i duhur nga ana e zotit Mitsotakis që ta emëroi kandidat për eurodeputet, një personazh i cili po ndiqet penalisht në Republikën e Shqipërisë? A mos ishte kjo një ndërhyrje e dhunshme në sistemin drejtësisë dhe në sistemin politik të një vendi tjetër, i cili aspiron të bëhet antar i Bashkimit Europian? Përkundrazi, zoti Egro, është një dëshmi dhe një mësim për të gjithë autokratët, siç është rasti i kryeministit të vendit tonë,
autokratorusit Edi Rama, se demokracia nuk njeh qorsokaqe. Betejat për demokraci herët avojnë të çojnë në rezultatin e dëshiruar. Duhet të kuptojnë që të gjithë, sepse në vendin tonë nuk funksionon shteti i së drejtës me standardet europiane. Nuk kemi një demokraci funksionale, nuk kemi standarde zgjedhjesh. Ne kemi një kryeministër i cili përdor gjuhureqeje dhe mbjell përçarje. Këto nuk janë fenomene që kanë të bëjnë me terenin e përbashkët evropian, që duam të jemi edhe ne si vend pjesë e pandarë. Me gjitha të zoti Dule, përse duhej të kandidohej zoti Bejleri në këto kushte, ndërkohë që ai është në një proces penal? Në rast se do të përfundonte ky proces penal dhe ai do të dilte do të lirohej, atëherë mund të ishte shumë mirë një kandidat për zgjedhjet e Parlamentit Evropian, pasi kemi të bëjmë me një dimension shumë të rëndësishëm. Zoti Egro, në bastionin e demokracisë moderne, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk numërohen proceset kundër Zotit Trump. Megjithatë, me vendim të Gjykatës Supreme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është e pandërpreshme rruga e tij për të qenë kandidat për president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nuk mundet në demokraci që verdikti të sovranit i kundërvihet çdo vendim arbitrar dhe i pa kuptim si që janë ato të montuarat në proceset kundër Zotit Bejlerit. A nuk është në rast se konfirmohet zgjedhja e Zotit Bejleri si eurodeputet, a nuk do të ishte ky dhe një konfirmim i ndjenjës së fortë nacionaliste që kanë ushqyer në Greqi nëpërmjet çështjes Bejleri për ta çuar atë në Parlamentin Evropian, ndonse është në burg në Republikën e Shqipërisë? E në rast të parë është e sigurt tashmë nga me çdo analist statistikore se Zoti Bejleri do të jetë dhe më datën 16 i shtati që konstituohet Parlamenti Evropian do të jetë një nga të 720, po nuk ka asnjë lidhje me frymë nacionaliste. Ka thjesht dhe vetëm me frymë evropiane, me parime evropiane, me betejë për ndërgjegjësimin e të gjithëve, se në vendin ton duhet të funksionojë shteti i së drejtës dhe jo shteti i privatizuar. Duhet të operojmë me standarde të cilat janë pjesë e pandare jetës së përditshme institucionale në Bashkimin Evropian. Ne nuk na intereson një qasje me Bashkimin Evropian për sy e faqe. Na intereson një europianizim i vendit ton. Në jetën institucionale, në jetën politike, në jetën ekonomike, në jetën shoqërore, gjë që nuk ndodh gjatë 12 viteve të qeverisjes së Zotit Rama. Shënojnë për ditë dhe hapa mbrapa. Juve e shikoni, nuk e themi vetëm ne. E thonë gjithmonë edhe më tepër zëra shumë prestigjioz në vendet fqinje, por edhe më gjerë. Zoti Dule, të falenderoj që ishe me ne në këtë minutë dhe e di që je i angazhuar atje me festimet që po kryen para zyres së Omonjas për festën dhe për këtë. Për mundësinë. Dhe për këtë mund të themi fitore të Fredi Bejlerit në një nga vendet e parlamentit.